Na duen më shumë raketa me rrezet e gjatë dhe sisteme të mbrojtjes ajrore. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky përsëriti thirrjen pas një sulmi raketor në qytetin e Vilniansk, pranë qytetit jug lindor të Zaporizhzhas, ku vran 7 persona, përfshirë 2 fëmijë dhe u plagosën 31 të tjerë. Në total të paktën 11 civil humbën jetën dhe 37 mbetën të lënduar pas falës së sulmeve raketore rreth Ukrainës ditën e shtunë. Në një postim në Telegram, Zelensky tha se qytetet dhe komunitetet e tyre po vuajnë çdo ditë sulme të tilla nga Rusia, por shtoi se ka mënyra për ta tejkaluar këtë, përfshirë përmes shkatërimit të raketahedhësve ruse, përdorimit të armatimeve me rreze të gjatë dhe rritjes së numrit të sistemeve moderne të mbrojtjes ajrore. Vendimet duhet të merren me shpejtësi, tha Zelensky, pasi vonesat nënkuptojnë më shumë humbje të jetëve. Sipas prokurorit të përgjithshëm Andri Kostin, dy raketa kishin goditur qytetin, duke dëmtuar infrastrukturë, një dyqan dhe godina banimi. Aleatët perëndimori kanë siguruar Ukrainës një sër armësh me rreze të gjatë, përfshirë raketa Skalp nga Franca dhe ato ATACMS të Shteteve të Bashkuara, por fluksi i dërgesave nga SBA, që është edhe furnizuesi kryesor i armatimeve, pati ngjecje gjatë 2024-s pas bllokimit të ndihmave nga Kongresi, edhe pse projektligji u miratua në prill dhe sistemet e mbrojtjes ajrore bashkë me raketat po mbërrin në frontet e luftës. Kievi fajson vonesat për humbje të jetëve mes forcave të veta dhe avancimin e trupave rusa.